këtë me këto katrahurat që po i bën. Koha po kalon, nuk e di çfarë kohë. Po problemi është që koha po na kushton neve, pikërisht. Kush do t'i bën pasojat të dëmit? Po i bën të mnami mozës, s'po kem liberalizim të vizave. A po. Në mes tjerë. Ka me të liberalizim të vizave. Tani nesër më mbasi të liberalizohen me lugë dukotin kena marrë. Ne çfarë po thoni ju, Çame, se duhet nis qeveria ta bëj ta nis ta përpiloj statutin asociacionit vota. Po duhet të reflektoj. Qeveria duhet të reflektoj. Çfarë do të thotë këtë reflektoj se reflektoj kjo është gjushë e përdorni ministri. Duhet pikërisht duhet ta formoj një ekip të ekspertëve. Edhe të mos bëj qeverisje populliste sikur po e bën, sikur tash. Si ato më herët nuk e besoj se ka pasën populliste. Po ato se kan bë. As populliste. Pi 2013 se kan bë po në kretë di. Do se kan bë. Po, kjo është realitet. Ata se edhe kjo s'do më bë. Po, kjo parajykim që se të zonë. Po, janë ditë prej fillimit se tek e fundit dialogu. Jo, po zoti Çollaj po thot. Dialogu gjatë fushatës ka qenë prioriteti i shtat. Gjithë kemi ditë, gjithë ne kemi ditë se ai është prioriteti i prioriteteve. Po ka qenë prioriteti i shtat. Edhe ky e ka ditë se do të ballafaqohet me diçka të tillë. Na gjithë e dim, por shkak se gjatë gjithë kohës, po ja kujtoj kohën e fushatës. Gjatë gjithë kohës ka qenë dialogu. Është përmend dialogu. Prioritet i 7, i 4, i 3, i parë. Të gjithë kanë qenë të fokusum të. Vetëm kur ti thëjke jo, onë e zlët mire me ta. Tashti e ka ndorë. Tashti e ka ndorë. A mirë tash kjo punë se... Ka përgjësi, ka përgjësi. Është krye ministër o zotni, duhet me marrë një vendim. Zoti ambasador, a është mirë a kesh? Blerim e komendin. Zoti Blerim, si Blerim. Nuk është e jam ja ta gjykoj, është mira keq. Pa koncentroj ta gjykoj. E jo ti është analist po je. Por ndryshe, a ka dashur mirë tash e ka po prioritet ta keq. Pa dashur me gjyku ato. Na e kemi shtetësin mbi bazën e çasaj. Ku duhet formohet asociacioni? Ata është pas ka dolni një shkencë jo, re politike që përcaktoi ka shtetësin kundrejt një përcaktimi një marrëveshje e jo kundrejt sovranitetit vetanar. A bën ta përfundoj? Që ta dim. A bën ta përfundoj? Kemi të qartë. Lut, na. Dhe s'ka rëndësia si. Kena shpot në pavarësi. Filozofie ka kjo vjetë. S'ka rëndësi parlamenti unë që ka shpot në pavarësi. S'ka rëndësi që kena kushtetuta. Ka rëndësi të kryet. Ka rëndësi shka për do të përrelli. Po prit të kadole u. A e kryve? Po. A e kryve? Blerim. Mbetet të krijimi i grupit ekspertëve. Ka për momentin se është, problemi është që pavarësia është pallë mbi bazën e planit të artisarit. Po thu ç'o problem, a? Ua! Gashi tani, prit pak çfarë edukate është zigzagun mos ta bëjmë tani, lutem. Po çore, këta të vetvendosin se çfarë është shkolla fillore. Pavarësia është pallur mbi bazën e artisarit. Këta të vetvendosin se kanë shkollën fillore të këtu. Çale. Mirë me ditë. Jo, po ke. Mirë me ditë. Gashi, a? Shumë interesant, Andrea. Gashi, s'kemi nevojë me ping pong tani ta acarojmë debatin e zotit. Jo, vetëm se është ky debat, s'është ky nivel i debatit. Se na dalim kafe dhe bisedojmë kështu sa dush. Apo dalim kafe në televizion dhe është problem. Po, urdhro. Urdhro, s'jam jam i mësuar kështu. M'fal, po s'jam i mësuar. Mësosh ka dalë. Po jam vetëm se po s'jam edhe i interesuar. Çfarë? Kemi një reagim nga gjelë për ta. Okej. E kemi një... Mbi atë bazë dhe të aty e kemi të përmendur në asociacionin. Ku ashtu? Është propozu një asociacion cilin e ka këthuj kushtetuta. Tashtë, krejtë